ju kemi zbardhur edhe vendimin i cili është marrë ditën e sotme nga bordi i administrimit të karburanteve. Është vendosur pra që të merret vendimi pra për një akt normativ i cili hyn në fuqi sipas informacionit përcjell në këto momente. Kam kolegun Arsen Rusta për të marrë lajmet më të fundit që na vijnë nga sheshi qendror atje ku është duke u zhvilluar protesta. Arsen, përshëndesim i bashkë, çfarë po ndodh në këtë moment? Teksa thua se është përfunduar apo mbyllur protesta dhe fjalimet tek sheshi kryetar kryeministis. Tani ka një tjetër mashim, janë 33 të cilët janë pjesë e protestës së bashku me pankartat e tyre që ka një ecje me mesazhe hera herës. Taksoni oligarkët, nuk paguajmë asnjë taks, as për krizën, as për ju dhe për askënd. Gjithsesi është një ecje e cila është me vetëm një pjesë të rive, jo të gjithë ata të cilët ishin protestë. Këto janë pamjet e drejtë për drejta, vazhdojnë të kenë pankartat, mesazhet e tyre, shpeshherë edhe me megafon, por gjithashtu edhe me duar trokitje. Është një pjesë tjetër e protestës, jo ata të cilët folën atë para kryeministrisë, janë pritë të reja të cilët po ashtu kanë edhe një baullë, siç mund ta shikoni pamjet drejtë për drejta, duke dhënë mesazhet që e vazhdojnë ende protestën. Se çfarë do të bëjnë? Do të shkojnë shesha, po do të jemi në ato pamje ku prej 3 ditësh është bllokuar rruga në përfundim të protestave, ne do ta ndjekim. Ajo çka është thirrja në këtë moment është nesër më shumë. Këto mesazhet e këtyre trive të cilët me sa duket do të ta vazhdojnë për disa minuta, ndoshta orë, këtë protestë që nisën nga sheshi Skënderbej drejt kryeministrisë për të kthyer sërish drejt të sheshit Skënderbej ndoshta ose në ndonjë vend tjetër. Kujtoj këtu që ditët të brëm për shumë shkoj deri tek Sokuzi, Mislimqyri, po ashtu me bllokimin e akseve rrugore, por gjithsesi nuk është se ka një itinerar apo agjend kjo protestë e këtyre trive që e vazhdojnë ende. Po Arsen, jemi duke i ndjekur ndërkohë thirrjet e tyre. Shohim nga ana tjetër e ekranit që kanë filluar të larguar nga kryeministria protestuesit të cilët ishin pjesë e protestës së sot. Një pjesë vijon të qëndroi aty aktivistët të cilët e marrin fjalën njëri pas tjetrit. Ne kemi grupin tjetër në cilin po raporton kolegu Rusta që tashmë me ovacione dhe brohoritje janë duke lëshuar mesazhet e tyre. Siç e vizuan, nesër është thirrur një tjetër protestë në orën 11. Një panoramë. Po arse. Gjera. Të dëgjojmë. Po. Pjesë e trive e cila vazhdon ende proteston këtu me fjalimet Edi Rama ka mbaruar, nesër më shumë ka dhe një tjetër panoramë pjesa e bulevardit, rruga ende së shapur ndërmjet Tunazës dhe Urës së Lanës, ka dhe një pjesë konsiderueshme të protestuesve të cilët pasi kanë qëndruar për afro 1 orë 30 minuta përpara sheshit kryeministrisë, disa prej tyre kanë folur, disa ka shumica ka dëgjuar, janë duke u larguar në këtë moment. Ndërsa çfarë do të ndodh me këtë grup të rish të cilët e vazhdojnë ende protestën, mbetet për të parë, por me sa duket do të ketë një itinerar i cili nga pjesa e bulevardit do shkojë deri në sheshe, ndoshta aty do të shpërndahen apo do të bllokojnë në një prej kryqëzimeve, mbetet për të parë, ne do të jemi në transmetim për ta ndjekur, por janë mesazhet të njëjta me ato që dhanë edhe tek protesta para sheshit të kryeministrisë. Po Arsen, ne vijojmë të jemi me pamje të drejtë për drejta, po ashtu edhe me planet të tjera për para kryeministrisë. Një grup vijon të qëndroj atje, aktivist po ashtu që e marrin fjallën, dhe një pjesë të tyre tashmë vazhdojnë marshimin drejt bulevardit kryesor. Flas sot si një vajzë, një grua në Shqipëri, e cila me çmimet e sotme është shumë e vështirë të jetohet. Dhe për gjitha gratë që janë krye familjare në vendin ton, kryeministri të kërkohet që të plotësoj kërkesat, nëse nuk ul taksat, nëse nuk ul çmimet, më së pakti të vendosim dhe të mendojmë për paketën sociale të pjesës më të madhe të kësaj shoqërie dhe mos pasyroj të pasurit dhe të varfëroj më shumë shumicën e shoqërisë, por të dëgjoj qytetarët dhe të plotësoj kërkesat e tyre
dhe ju kërkoj qytetarëve që mos protestojnë pro partive, por të protestojnë për të drejtat e tyre dhe për një referendum popullor. Dhe jo me partip, dhe jo pro Salës apo kryeministrit. Për mua janë të gjithë njësoj, ju kemi dhënë shumë vite kohë dhe i kemi testuar të gjithë, kanë të njëjtën fytyrë. Nëse kryeministri do të bëjë ndryshim të këtij populli, le t'i plotësoj kërkesat. Qoftë edhe ambasada amerikane, e cila prej shumë kohë është ka marrë funksionin e një kryeministri në Shqipëri. Faleminderit. Shkodra heroike. Unë jam i Zahirin Mici, shqiptar, dhe kukësën. Ju përkëndes, popull shqiptar. Popullës dhe studenta, ne tani sot po protestojmë për drejtat tona, të shkatrojmë këtë bandë kriminale, të çmontojmë një herë mirë. Ore Dioma, ore i Pabes dhe i Pakpes, nuk ke shpëtim mo, nuk ke shpëtim mo, qifut, ore qifut, ti me gjithë ministrin e mërëshëm, nuk ke një shpëtim, të hëroni me pes hajdu që keni atje, në keni marë pronat, në keni Bukosur i nin, ne keni marë përët, është që fut, ne nuk u fani mo, nuk ka mërveshe, në gjerët të në alës qiptarët, gjerët të në alës, do të shkatërëm një herë për gjithmonë, ju përkëdes, popull qiptarë, dhe zërë motra, ju përkëdes nga zemë, vitë që të vitë, për testa, për të pëqishtë dhe gjendë, për shkatërua këtë bëndë kriminale, ju përnisë, ju përthirje, të njëri ka përët, hiqë robat, se kemi të tjerë me të rinjësire, me të rinjësire, ne jemi të poparti, ne jemi popull, që për të shtojmë, ne do shkatrojmë një herë për gjithmonë. Ju për këndet të dhe njerë i Sahrini, Shqiptarë dhe Kukëson, ju për këndet nga zemë gjithë kam për të shpunduar këtë bandë kriminale. Zotë i për kam Shqiptin, zotë i për kam Shqiptarët. Shkodë dhe heroikë. Ne vijem kemi me pamjet të drejtë për drejta nga dy pamjet sheshit kryesor dëshmorët e kombit për para kryeministrisë njëri, një grup protestuesi vijon të qëndron aty, marrin fjallën, e ndërsa nga nga tjetër grupi vijon të marshoj drejt sheshit Skënderbej. Unë do t'i dhem sërish me kolegun Arsen Rusta për të mësuar në lidhim atë se qëfar pëndodhë në këtë momente dhe si si po organizohet kjo protest, ndërsa dëgjojmë pak edhe atë se qëfar thonë të rinjë. Por se ne vijojmë të jemi bashkë në koment, po. Atë, në këto momente janë spostuar të kura e bulevardit, këtu në Bilan, vazhdojnë me thirjet e tyre, Edi Rama kam baruar, takson e oligarkët, nuk paguajmë as në taks, po i kalujmë për ditë të gjuar.